Kam bazinore, kjo është mbarë çfarë trajneri është. Nëse për shembull është trajneri a den shumë i mirë me provojë den sa ne të kam ja bë më mirë, po në anën tjetër nëse u mashkull trajneri që shumë i mirë mundet me bë. E di prej diskutimeve shumica femnave thonë që trajnerat mashkull ju prishin shumë kom femnave. Po dhe kjo vërtet është një mit. Mbarët këtë. Se e kam rreth bisedave që bojn trajnerët femra rreth trajnerave mashkull. Po tash na shtat do trajnera mashkull këtë spedi. Personalisht nuk duken. Ishtin më shumë me bokad sa ve ja urritin si pjesë këto, kur realisht është me aty do të mukon edhe me vlerësu pak me këqyrë ti vet ku ka nevojë më shumë mirë po na shtatë në çfarë çka don edhe bora çka don se kok lente jam ato dunë du me rrit ton ata vonë ti kërkesë pak duken shumë çuditshme këto pritshmëritë e njerëzve për trajnerat e fitnessit se trajnerat e fitnessit muin me dhoni instruksione profesionale ku gvenca gvenca nuk janë ju nuk e keni një sotër në dorë që me gvenë do të kanë era dhe anatomia e trupit normalisht normalisht ato struktura trupit janë ndryshon po shumë anancim nëse të vjen ty një shumë kështu e mirë ti shumë pak i me punën tova të shoh shumë njerëz që thojnë çfarë trajneri san s'mboni a din ka pjesë që as trajneri as kërkush. Po, pa adin, ideja këto është me mri maksimumin genetik personit caktume. Potencialin që personi e ka do të ndërë. A ka kërkesa për shumë të qëdiqme që ta për du me ndrejt, që ta për du me ndrejt. Krejt kohë, krejt femë natë e dimë se shkojnë që në shumë të atë një të kërkesa. Se vesë edhe që tu pak me mujt me bo edhe i shkry. Qka me bo? Këto kërkesa tash janë vitet e fundit, nuk kanë qenë maherët. Unë me doha që ma të përmerën me totalin. Ti s'ke dit asë qka është progresi, asë qysh duhet me ka një trup, se krejtin ka në pa informuar. A është të vërtet që shumica e klientave, ushtrimi i cili botë, mas shumë t'i gabem, njën squats. Po. Se ndodhë kjo? Jënë dy, squat edhe deadlifti, jënë ndër ushtrime matë komplikume, kjo vjen për arsye se levizja... Se kështu do këtë shumë i thjesht me po, e ma ndi kur të shetë dikush të atitu, e bugabem. Po, levizja ndohet në dy pjesë, përshka këse quet levizje compound, ose që targeton një grup të matë muskujve, jo vetëm komt, ose vetëm barkum, po komplet trupi aktivizohet. Edhe bohet në dy pjesë, do me thonë, pjesa parë është mull poshtë, do të thotë një në hënd, pjesa e dytë është deri në 70% kur ngritesh që do të me pas shumë kujdes që është e performant, për shkak se nëse je ma i dopte e ke ngarku rezistencen ma shumë, ki qitë ma shumë peshë në shufër ose në shpinë, atëherë me njerë kurizi fillon me ullaku për me kompenzu forcen, ose ma mirë temi mungesën e forcës në barkë edhe në këmpë. Për shkak se squat-i, deadlift-i dhe ushtrimet cilat mundesh me qumë, ma shumë rënë, zakonisht janë vetëm këto që aktivizohen, ma shumë që e prodhojnë forcën, edhe njëjt është edhe me deadlift, sepse ndahet në dy, edhe do është pjesë të ndryshme të trupit me koordinu për një herë. Kjo me praktikim, normal që mësohet, po në njeri që vjen fillestar, edhe e shet dikon të ubo të ullë dhe të uqu, që nuk është edhe shumë e komplikume kur të këshyrë shtu se na në karik ullë me qohem të nditën për karikës, po na nuk e bojmë formën e ngritjes e ullës kur qohem për karikës ose për shtratit ose ku do që jemi ullën, njejtë se që shdojt me ubo edhe skuati. Se po të këshim bo që ashtu, atërë normalisht që gjithë pej neve, bile e këshim pas një rezistencë matë mirë në këmbë edhe në barkë, mirë po ajo është metoda e vështirë e levizjes. E që është botë sakt skuata, mundët me nga demonstru dikush me që është ka që keq kuptum si ushtrem. Qa me dhe, me njërët. Këra pas ma herët mësafir që ka më bo skuat këto, edhe komentet nuk të ishin qëfar forma trupore i kësh vajza, po krejt të thonë e ki bo gabim, e ki bo gabim. Kështu që të regoja mësafirës që ka qenë këto që është botë. Këmbet do në qenë gjërë Sokrat. Po të thotë paka shumë një pozit që ti kishe najt në kom, që mundësh me najt 3-4 minuta në kom pa u lodhë. Më thonë që ajo pozita natyrale, këmbet shputat që është shumë e rëndësi, shumë mundohemi me mbajt vizore drejtë. Nuk ka e nevojshme. Metoda jo të natyrale që është rinë kom që ashtu dhe të me qenë. Për mu është kjo. Dhe të senin e parë që ndahet në dy pjesë është që vithët duhet me misit mrapa. Nuk duhet me fillu trupin për para me kërmus. Mas pari shkojnë vithët mrapa. Në më paka shumë si plumë. Zia ki pa plumin, dhe gjoksin e ka para, mas bishin e ka qumë. Në pe që tu uhet, tash o levizje që kjo veç që kjo është shkenc në veti që shtu vithët misit mas. Pe këtu uhet është veç flow, veç mullë poshtë. Më thonë, dejnë edhe shkallë, ka dhe asi që shkojnë krejtë në formë. Terema përprovanë. Po, pejnë edhe shkallëve, është një kutensioni maksimal. Ku që është? Provoje.
Perfekt. Provoje. Ama unë veç plumë që s'jam. Kur më shumë dhije? Janë se ndalim puklat diku. Do të thotë është e thjeshtë kështu me u spjegu, po është ma e thjeshtë për shamull nëse kishe marrë dikon që nuk e din që është me performu levize, normal që merë pa ko deri sa t'ja spjegon. Një mënyrë që është e spjegoj mas leti edhe kjo për publikën është formën e plumit. Se bishtin duhet nalë, gjokësin për para, që ajo sigurohet që shpina me nëndaj drejt. Për mu momenti ma i fort, dhe sot ti po e demonstrojë që ka qenë reagimi i kolegës, e cila po Na, kemë qoftë të registru me kanal. Edhe dhe pek profesional. Ti shala gabon këtë diku me dhe pek profesional. Po se dimë këtë u le që vëqatë. Dhe të kremi edhe pak të tema, sa mua ne mindoj jetën private ma të profesionale, për arsye se në momenti që keni kërkesa ma ndoja për klienta, jo është e ne që me marrë dhe ma shumë, sa ju mbet kohë për jetën juaj private? Heq. Varsisht, tash unë po foli pe përvojës time personale, unë nuk jam e thari asaj që duna mi marrë 12 klienta mrena dite, ose 20, ose 30, para pëlqej që me punu me 6-7 mrena ditës, që edhe kualitetin e kohës teme, unë me ajap do të të maksimumin. Sytë, veshtë dhe mendja jame për qatë një orë kanë me qenë klientit, edhe unë nuk e kompromitoj ato. Kur vjen i 9-ti, 10-ti, 11-ti, për mu, për Leonardin, s'po foli se kolekt i majnë edhe ka 23-10, po për Leonardin unë nisi pastaj me kompromitu kualitetin, e asaj cilin unë mendoj që do i vynë personit tjetër, për me marrë veprim aj. Do të thotë, kur thëmë me marrë veprim, është që me i nejtë gati ushqimit, me arnë trening me regull, me qenë përgjesë ndaj meje dhe uzimeve të cilat i api, etjere, etjere, për njëjtë në kohë që une me pas kapacitetin, që me vlerësu personin, me vlerësu psikologikisht, që me ndoj që është sani maj rëndësishëm këtë punë, se ushtrimet i mësën. Edhe në YouTube me hi me këshyrë, do këtë thjeshtë e provanë, nashtë adhem diku ma shumë, ma pak e mësën. Po veç ka pas shumë njerë që janë inspiru për YouTube-it edhe kër i kam pa trajnerat në gjemë, kanë thonë që ka të bomërë këtë me lëbizit që të qëmë. Kjo botën veti, ki mund është dejnë shumë detaje me hi edhe mund është shumë fail me shku, mirë po për qëllimet cilat na i kena që janë përgjeshme edhe janë qëllimi mesatare për popullësin tonë, nuk ka nevoj me shku qash fail. Nëse je atlet, sportist, do mu bo bodybuilder, do me shku në olimpiad, do në trupin tënë me shku në limitet e asaj që ka të lejën genetika jote, atëre po që pa tjetër duhet me shku në detaje dhe se cilin detaj me këshyrë. Edhe ndryshon formula, pasë. Saj përket, me hum pesh, me najt aktiv, nuk ka nevoj ma shumë se 80-90% senove qa dihen që janë thjesht apa ka shumë, me ju komit ose me ju përkushtu, po mi u përkushtu me konsistencë, nuk është mi u përkushtu 4-5 dit e të nga me lonë. Leonardi, tu ma që su pjesën tjetër panelit. Po, së përdi, a kemë drejtë shtu me ndërhyse? Po, pa tjetër, keni drejtë me ndërhyse, sa ma shumë që ndërhyni për neve e bëhet emisioni ma interesant, po ta ndjekim edhe pjesën tjetër panelit edhe ta shohim se sa artë ati ki ko për jetën tonet private, për veç klientave të cilët i ki të shumë në gjemë edhe kuptova që jetu e hape dhe fitnessin e ri, apo jo? Po, shumë shpejt, mrena një mujit besoj që është gati. Vikend, po, nuk mi me thonë se vikendin e kam, do me thonë, asë një klient nuk e ushtroj, gjimi punën, unë e jo. Unë menoj që dy ditë, vikendit, mjaftushëm janë për rikoperim, për më këthyt hanen. 4 herë një avë t'i ushtroj klientet, edhe të mërkurën e kam pak ma të qetë kështo, po mënoj që më është me gjetë ko, normal, këtë barët që... A del ko për shamë nëse dalë me dalë një natë për qefë më ramje, me shiu, e kure din që të nesër me në ki klientën e parë shumë herët, te për shtirë, zakonesh nuk dalë, të shmë dëshme balancu këtë jetë. Nuk dalë, shumë pak dalë, që edhe me bo me dalë ju bi këtë vënsy, më së dalë kur gati, premë të më shamë kur dalë, qka lodhë, është se kam klientët prej mëngjesit dërin urani, mandej kam me dy orare dhe mazite prap, plus me ushtru për veti edhe me mrimu bo gati me dalë, e di që kur bo atë ora 10, veç malëshën kështu, edhe shështë që diçka komë që në të mojtë, ajo është lodhje, normal në bingarkesa prej punës, prej ushtrimeve të mija, se është shumë shtirë, me najti konstant edhe me ushtru klientë me punu, që puna ju në është në komë. Më thonë ti nuk unë është me servit një klientë, të najtë ullën, se nën sëpë kime ndru pesha, kime bajtë pesha, a punë fizike, bukë falisht të punë fizike, edhe tash me gjetë edhe një kohë për veti, ko gjafë shtirë është, po ka një herë që me bëjë, qështë të hjekë duesh, po duke si sakrificë kjo jeta e trajnerit. Po, unë është, veç unë menoj dush me dashtë, nëse nuk e dënë, s'mun e banë.
definitivisht nëse nuk e dënë si pun, vrejhet energjia jote të klientat. Se me punu prej 6 dhe në 10, mos me pas, ose me pas jetë kufizume private. E ki, bukfalisht e ki, fatkecisht. Artur, në Transformalo e di që keni edhe dieta të cilat ja dedikoni klientave t'juj. Çka mendon për pjesën tjetër të trajnerave të fitnessit që nuk kanë dietë, vistojnë hash shëndetshëm, me rëndësi kanë ushtrime që shpjegojnë ata në gjem. A duhet me qenë kjo një pako e një trajneri apo është si ekstra punë? Dieta definitivisht është pjesa, s'po them kryesore, se smunesh më mat, po është çaj çelësi që po të torta që ti me arrit dhe i të rezultati. Se sa dush, mund është me ushtru nëse shko një aprish, s'ki bu kur gjo. Ajo, okej, normal, është shumë ma mirë nëse ushtran, edhe nuk më bënd jetë, jetë u ushtru, ki me po rezultate, si janë njësë të formësohet trupin, ndërtojnë do muskuj, po nuk ki me mujtë kërse si me arrit dhe i të rezultati. Tash, nëse ti e më bënd jetën edhe ushtran, atëherë normal ti ki me arrit dhe i të rezultati. Po vetëm këtë dietë, a duhet trajneri mja jop klientit vetë, apo duhet me marra dietë ndiko edhe ma ndi marrë më ushtru? Pako shkojmë na, ma duhet me shku pako një pako me. Se ka shumë trajnera për shambull të cilët nuk kanë një dietë ose të njëtë në dietë e kam përkret njërëzit. Disa shkojnë për me shtu pesh, disa shkojnë për me hum pesh, disa shkojnë për problematikat të njëtë. Nuk jopëm dieta në sënë e posë rëzët asaj asna. Po vetëm, është të vërtit që ka trajnera të cilët nuk e ka një dietë specifikume. Është mungese e vetëbesimit edhe dijes për me uzu në një sanë të tilë. Zdër me marë përgjësin, ma ndese e dishtë mund në gabu. Nëse trajneri në këtë rast nuk e ka kapacitetin me abo dietën, ma miro me shu diku tjetër, se sa me nga njëri do mësdo duhet me edhona dhe dietën planën ushqimor, për deri sa trajneri nuk është nutricionist. Nuk është profesionist i patës. Po veç puna trajnerit nuk shihet nëse s'ka dietë mirë, apo jo? Nëse trajneri s'ka dietë, atëherë s'ka. Sepse organizmat funksionojnë ndryshe, nevojat janë të ndryshme. Që do më thonë, një ekspert i fushës si nutricionisti i shdosht me pas një bashkëpunim të ngushtë me trajnerin këtë rrë. Dhe nutricionista duhet me konë të avancun në fushën e fitnessit për me ditë me pas me jakë në rezultatë. Po, sigurisht, po, nutricionista të naja dieta që kom... Që fix... Që kom... Ata për ju thojnë që ja hoqëni. Për planë të ju... Për të në povinë të na, unë e se dita që është. Me zikate të regojnë, ta është kush ja hoqë ma. Kemi disa këto, des... Se planë të ju... Jo, vëm tjetër na nutricionista në emision. Se se mon dietën, unë e këto mësë hajde heqë, ose a ke ongër puni të më hipë në trokë shkrijet pak të. Skon, do të me bashkëpunu. Ma, shkrijet një sas. Do të me bashkëpunu, apo më këtan. Do të me në të tjesht, me një klienta dëshme full. Eventualisht, një mujtë ditë dëshme full për me bin, që ti dëshme dosh fitnessin edhe dëshme hongrë shëndet shumë. Se që kjo është qëllëse një suksesit një trenerit. Ty me të bin me dosh gjimin, e ju me të pru me zorë, për me dosh, e kështu që nëse se a bin që atën s'ke bukur gjo. Qo nga eksperienca, për shambull, unë thjesht kom dosh me pas një aktivitet fizik i cili nuk mljodh. Kërë jo më shku, ja, du të me të regu rezultate, më kanë mundu ka 2 ore gjysë, unë e thjesht, më ka shumë si aktivitet fizik. Po pse unë e më lodhë, e me pas nevojnë me shku në shpe, unë e me pushu, edhe pse unë e kam pun të tjera që duna me dalë mi përfundu. E që ta se kuptoj pse të nëzitin që te me shku, te përfështir me pesha trona, cilat unë s'kam interes, unë s'po du me zhvillu shumë muskuj, thjesht po du me pas një aktivitet fizik. Jo, në trening, ajo në tras me ndonë, në ka njëri që përfështir. Ma të shkua në në shpit lej, e kush mi kësir, mi zdi. Cili personë ndryshe, tash. Na si trajnera du të me ditë, qërë, në fillem në ashtë adhe na, kërë ja kem pa fillu, kem bo me klienta, kem dosht një shtymi, një push, se i kem trajtu klienta si më punë vetë. Këtu është qëllë si kryesor është që me po se cili